Mëngjoni, mëngjoni, Mos e lme, për o orë, mos e lme. Zemra Mos e jemi, lme. Nëse fiton. Mëngjoni, më. O, ai vërtet ora u krye. O Feriz Lule. O Feriz Don Xhaluçgën. Po, mëngjoni, mëngjoni për pro, damn, as o, a është ekstraza? Po, ekstraza. O, mëngjoni, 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 mëngjoni. Shoni me për allë të temin, shoni me për allë të temin, mërë. O, më shoni, më shoni dhe për allë, o, sa fetë me ku je, mërë. Falemendiri, qëmë falemendiri. O, gip, ta honë, shalushken. O, gip, bre, o, kur, o, pa. Gip, ta honë, që fa gotë, ta honë, shalushken, mërë. Gutë, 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 O, bashkan të hongë shalluqë kërë mërë, o, gnoza, o gnoza, o gnoza, o gnoza, o gnoza. O, bëtë se, qëre të gjujtë, asë e falcë dëllë, bëni. Bërë, qa falcë për të bëllët, për të original më këndalë mërë, burë mërë. Original mërë janë ati, qëre pëtë e mërën kë? Kë kërvoni. O, ti. Që është më rënaj kënë original ti? A qitë me të i gjujtë, që i gjujtë pik falc? A qitë i pilojë? Se përmë qëtë jashtë, se përmë qëtë, no, ne përmë se më qëtë në jashtë me pik falc, më zhjuhë në pik falc. Që të ta unë bashkë? A u prish loja? Po, pik falc, se gjujtë. Se ma u pe? Pika falc, pi gjune. Se ma u pe lujen ti, se ma u pe? Se bre? Unë s'ta u pa lujen. Që këmë do të ka u pe lujen, që këtjetre, që ka emrin? Kërmoni! Po, pusht! Po, pa të cilësër! Që dhe më qitë jashtë? Po, është zotin, që dhe më qitë jashtë? Po, shaborën e babës, këmë qitë unë jashtë! Po, ki! Ky po ban bejt e natë, më së qitë e të jashtë? Jo, dhe birë, atashtë të i gjujtë pikë falcë, këti të i qitë! Marcora, më qitë e të jashtë? Jo, ja, unë e sprej ka sëndë! E, po, bëtë cilë me më ka qitë jashtë! E, po, ka qitë jashtë. Ma hop lojnë, me ma hopën për i nodit ma banë qëta, po nejse. Po ti maratone këto, mërë. Se ku po, mërë, qësh ku pone? Qësh mëjta me pone? Që veti kita, 200 vitat unë e kënë të këshirë. Sko besërë, pasha qilin, sko më në nësë. Po zhjo në elefonda, e! O, Feriz! Njështë, më follow qëta kontinerin, më s'harrane, o njështë. Follow e bacin e lme, më se bani vlovin e bia follow. Bacin e lme, krejt follow me, bo. Ik të i dia, ka një tipi të të tila, pik fal. Shull! Bacin e lme, po të lme që 30 lullo. Ta bo, na falimderi, që unë nuk mui mja fyllë, po të nona mui mja fyllë. 30 lula. 30 lula, mshani, mshani! Huuu! Edhe marcuës një mani, për prao dhe temë. Jo, kërës me edhe dhe? Ja, kërë, më bëcjelme, e kam shumë. Bëcjelme, mu më dalë ma shumë të, mu edhe sa fejti ma shumë të në dalë. Se dule, me? Po njerës, që atë lëonin që e falë, gjunës të ashti. Dhe unë i gjigja buka 75 që një herë kur shtanë, ma. Barcore, unë e pasha qikën a srejtëm, ka dikë një vlo për a tre mujve. Pasha vorën e vlave, të ale e jështë. Unë e kom respekt, unë jam i martun të bja. Unë e kom respekt për dyje. Pasha vorën e vlave. Unë nuk i këtu, unë nuk i këtu. Për zemër. Ua, për të në të onë qa zemër, në të krejnë, krejnë, se e sotë. O, për të në të onë qa ljuës, në zemër të konë marë burë. Mo, zuni, pikë falë, se o që t'i pëllujës. O, krybë, o, plavit, në të onë zemër.
Edhe unë ty je. Unë kam du pa shaburën e babës e dhe. E di që më tanë, edhe unë ty du shumë du. Pa fa qikën e asrejtë dhe mija të në me zemë se jenë një shpime. Nuk je kërvan, jenë një shpime. E pëse pja pa me geshtë si kërvan si kjo dhe mek? Pa pa kjo një që gujen që ravesht. Kërvoni. O, sënë, së mundët të i besa, nuk mundët kjo qashtë e kome me bërtit, kësë mundët badjava ki, e i gruja i ki të shpijë, së mundët se bërtet. E, shani, bërë dhe te. O, te fysë fëlla, shka je, hopë më piktuit, të lëmë piktuit, se hajgore kem të bomba, heshma. E që për bënja blok, bënja blok. Heshma piktuit. O, oh, Feris, ta o zemën, shpirti janë, ta o lusken. O, unë jam përpor, apo? Jo, jo, jo. A sa qikën pomër, apo, mërë? Jo, të nënt, jo. Pa shaburën e babët përpore, jam, mërë? Jo, jo. Te ki mas shumë të pikë, pini, da. O, ti këzoti, ta këzëm zemën. O, amina, ti. O, o njështë. Kërvan, në qëtë? Ju lutëna, njështë, ju lutëna. Njështë, ju lutëna, mos gjuni kur zhonë, faleminderit shumë. Edhe katë në qëtë. Oh, vejtë. Në fundë, në nejtë. Vidova! Pas ha qikën vidova! Pas shavurën e babës vidova! Jarano, jarano! Bogmo, nuk lujmo! Pas ha qikën nuk lujmo! Ani, shka që ma i zënë! Ja, bogmo, nuk lujmo! Shka që ma i zënë, shka që ma i zënë, se vidova! O, për ty e shkuzi me pas shavurën! O, për ty e shkuzi me nëmë dume! Vidova! Mërëtora vidova, posh! Po, po, vidova! Nëmën e babën! Po, vëlla! O, vlavi bive, du me zemër, shpirin. Ava pranoje, pranoje, bëva dojnë, bëva dojnë. O, ta unë kësha të gizën, ta unë kësha. Jeve fesë. Fitova edhe, mo, bëllë më në burë, bëllë më. O, betja, për në dhejë shumë, o, shumë në gjithë në privatë. Bëllë të në shëjtë. Unë e më nuk viskoti, pashat, jo bërë për pashat, jo më bravo, bravo, nëse s'viskat, nëse s'viskot, ka më të mujtë. Okej, okay. Du më të. A ne që po kaldëm, Bacelmi? Gjemi, falimderit. Bacelmi, nëjse kam e ti në telefon, me kamerë këna me folë. A dhe më kaldëm atë djollin kamerë. Okej. Okay. A Bacelmi? U për nëjse e zatiti, dhe dalë të kjeve njëre me ty. Po t'ja bëllë që t'ina fysh dhe pinkit. Shkom t'i shka, shkom t'i shka t'a bëjë modin, posh muhe, am t'ush me dhe. Shkom t'i shka posh jetën t'ema, nare për t'ma. Shkom t'i shka? Kënë t'i thonë? Kënë t'i thonë? Jo, jo, se du modin, une. Shkom, kënë me apo pëllëka? Jo, jo, kry, jo, kry, jabanën. E, une kom njerë të mirë, dhe. Zma me shumë me ofenduan. Hajgorin e të bojnë njerës. Bo që Elmi onë që ështu se dali. Që që pju thamë? Bo të dhejtë për qenë... Ma i meqëm se na delë kë. Mëse këshinë që për të të këko lunë lojen me emocione. Me emocione lunë lojen. Po, emocione, që ke apelë. Që për të të kë, që për të të kë, zdo me thonë që është i lojtën. Kë për të të se lunë lojen... Unë e kom grumë, kom të mije, moj banesë. A, kë po, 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 qërë mazure? Ku jetë ajo ne? Qërë mazure? Bëz mire paske. Qërë? E këta më njohën më shtime më. E ma? O... O, dhe hajkore, kjo me shonë. Me shonë s'ko shonë.
Mjë shoj uve, giftira nuk i bjë shon, nuk